Kur them penthouse në Durrës, nuk e kam fjalën vetëm për katin e fundit. Këtu ke privatësi, hapësirë dhe pamjen e detit që ndryshon komplet atmosferën. 200 metra total, verandë gjigante dhe një ambient që duket më shumë si vilë në ajër se sa apartament. Imagjino darkat këtu në perëndim, me qytetin poshtë dhe detin përballë. Dy dhoma gjumi, dy tualete, totalisht i mobiluar dhe gati për të jetuar. Dhe pjesa që më pëlqen më shumë? Veranda. Ky është ai lloj apartamenti që nuk e blen vetëm për të jetuar, e blen për stilin e jetesës. Nëse po kërkon diçka që nuk e gjen shpesh në Durrës, sapo e gjete. Shkruaj penthouse në komente dhe t'ju dërgoj informacionin e plotë.